Duke ditur dhe temperamentin e zotit. Nervozizmi Dumani, divertizmi i baballarëve të reformës drejtësi. Duke ditur temperamentin e zotit Dumani. Dhe protagonizmi të shkarkuarve nga reforma drejtësi tani që janë në opozitën. Teatri pa parë. Duke ditur temperamentin e zotit Dumani, nuk shpërfaqe e nervozizëm si pjesë e dopsisti, përkundrazi. Jo, nuk e tash dopsi. Jo, e them unë. E përjashtojmë plotësisht, pse? Po duk një nervi ti. E para, po ta them unë pse e ka nervin. E para, disa persona aty, ai i kanë hetim. Dhe disa të tjerë i kanë verifikim. Për disa të tjerë ka informacione se çfarë kanë bërë, po s'ka ende një fakt penal për të filluar një hetim. Pra ka disa kategori që ai i ka parë kudo. Sa mund të ketë parë dhe në Sky, rrethanore, jo se kanë bërë në një gjë. Por kjo është për të marrë me rezervë. Pra di më shumë se ç'duhet të di. Se sa din ata vetë. Dhe aty duhet frenohet. Ashtë. Dhe aty kur shikon që i bëjnë ata pyetje, ma kupton, dhe i flasin për drejtësie për këto, sigurisht, edhe unë kisha për të nxjerrur, jo për nxjerrur, po do kisha lënë zvendësin ca kohë, do ikja, do qetësohesh, sepse mund të bëja diçka tjetër më shumë. E dyta, është i zhgënjur me parlamentin shqiptar. Për shkak se ai e kupton se si do jetë e ardhmja e institucionit dhe i dhëmb, sepse bashkë me zotin Kraja e ngritën vetë, të dy. Në kuptimin që çfarë do bëhet me ta prokurorë që po bëhen copë sot. Disa për tyre, se nuk po bëhen gjithë copë aty. Disa të tjerë edhe po flenin që gjuhë, po për këta që po bëhen copë, ditë e natë, me dosje, e me akuza, e me presione, me shantazhe, me kërcënime, me këta kush do jetë fati i tyre. Pra, rikandidimi i tyre mbas 9 viteve do ishte një zgjidhje e mundshme për të siguruar patundshmërinë, integritetin e shumë aspekte të tillë. Dhe nga kjo ai e pa një lloj indiferentizmi. Edhe Komisioni Xhafa nuk është se u prit në shtator, pritet në tetor, s'po ndodh asgjë për një rekomandim të mundshëm që mund të kishte për ndryshimet kushtetuese në këtë kuadër, dhe ai shikonte si një zhgënjim që doi nga vetja dhe tha, shikoni, unë nuk e dua 3 vjeçarin tim, nuk do bëhem prap drejtues. Madje nuk dua as 9 vjeçarin që të rikandidoj vetë. Edhe vetë po iki. Po të paktën të lëm një trashëgimi për kolegët. Edhe bëri një paralajmërim shumë të fortë, se shumë pak. Më fal, sekol. Fatalizëm deklaratën e tij. Unë po ikë dhe se keni më mua unë po ikë. Bëri një paralajmërim shumë të fortë, që shumë pak e kanë parashikuar. Vetëm ne që i shikojmë gjërat teknike. 11 prokurorë ikin 2028. 11. Do ketë një vakancë totale të jashtëzakonshme. Pra, i duhet paraprirë dhe kësaj, sepse ja kjo është reforma në drejtësi. Ke detajet e vogla mund na prishet. Përkohësisht mund na pezullohet puna e spakut. Pra mendoni se çfarë mund të ndodhë mas 3 vjetësh. Dhe këto ishin shqetësime që vërtet mund ta nervozonin, pastaj edhe pyetje, disa prej tyre ishin pyetje të mençura. Por shumica e pyetjeve ishin pyetje pastaj që më shumë provokative, e më shumë për ta nxjerrë keq, e për të vajtur në konotacione politike, akuza që i kanë bërë gjithkohën, por edhe një gjë. Ai futi dhe media dhe tha që kemi marrë shantazhe dhe kërcënime edhe nga media. Ka ardhur koha që ai në raportin e tij të thotë cila media, cili gazetar, kush portal dhe me ç'qëllim. Bashkëpunon me banda kriminale, me agjenturat huaja nga i merr lekët kjo media që më sulmon mua. Dhe për çfarë, domethënë kush është qëllimi këtyre? Ta bëj këtë, sepse këto janë në kufit e një vepre penale. Dhe ai e di shumë mirë këtë. Pra mos thot media në përgjithësi sepse në një farë mënyrë do të ndajmë kritikën e shëndorës që ne bëjmë, sa herë ka diçka për të kritikuar, patjetër, po pa haruar punën e madhe që është bërë në 2024, është domethënë viti më i mirë që ka pasur Spaku, me sulmet e qëllimshme. Krahas punës, për te i punës, çështje personale për ta intimiduar prokurorin. Dhe kjo është një gjë që ai duhet ta thotë, nëse ka një program transparence që ai bën me gazetarët, takimet informale, kjo do të jetë kryefjala. Që gazetari filan dhe filan dhe filan kanë këtë dhe bëjnë këtë. Portali filan bën këtë. Patjetër. Ai është prokuror, është institucion, ai duhet marrë masë, se ka tilla. Po s'mund ta thotë në përgjithësi.